për këtë format ka sakrifikuar dhe një nën që 2 muaj nuk takohet me një fëmijë të vogël, rasti Oltës. Domethënë, a mendon që është një sakrificë që ia vlen për një format të tillë televiziv? A, duhet të heqim 100.000 euroshin. Jo, e ka deklaruar që nuk po e bën për lek. E ka thënë. Duhet të heqim njëri 100.000 euroshin, se shqiptarët nga mungesa financiare e mundësive për të ecur për para, e dashurojnë Big Brotherin dhe bëjnë shumë mirë që e dashurojnë, e duan. Sepse ju ka dhënë temë, për çfarë të diskutojë rinia shqiptare. Politika nuk është sociale.